Qyteteve kanë pasur vetëm pensionistë deri në orën 11, por se si paraqitet situata e lëvizjes gjatë ditës së sotme, kemi një lidhje të drejtë për drejtë nga bulevardi kryesor I Tiranës, gazetarin ton Merin Maçi. Merin, të përshëndes, si paraqitet situata e qarkullimit sot? Po, Migena, teksa ka kaluar më shumë se një orë që nga mbyllja zyrtare e orarit të lëvizjes për pensionistët, një mundësi e dhënë nga ana e qeverisë që të gjithë mosha e tretë të lëvizte ditën e sotme deri në orën 11, kur I gjithë vendi prej ditës së diesme, më saktësisht prej orës 17:30 ka hyrë në karantinë totale deri në orën 5 të mëngjesit të së hënës. Duhet thënë se situata tashmë në rrugët e kryeqytetit paraqitet e qetë me lëvizjet e makinave që janë krejtësisht të reduktuara dhe nga ana tjetër thuaj se nuk ka asnjë qytetar I cili vijon të lëviz në këmbë. Duhet thënë se paraditja e sotme ka ofruar një panoramë tepër të këndshme sa I takon edhe lëvizjes nga ana e pensionistëve, të cilët pavarësisht se ishin pothuajse prej disa javësh në izolim total ku ishte ndaluar kategorikisht lëvizja, duhet thënë se ditën e sotme ato e kanë shfrytzuar duke lëvizur pikërisht në zonat të çlodhse, në parqe apo lulishte të ndryshme, si dhe duke ecur përgjatë rrugëve të kryeqytetit. Ditën e djeshme ka qenë vetë kryeministri Rama ai që ka njoftuar lëvizjen e lirë të moshës së tretë, pra pensionistëve që thuajse gjatë gjithë kësaj periudhe kanë qenë më të prekurit dhe që kanë qenë pjesa e qytetarëve të cilët e kanë patur të pamundur për të qarkulluar, ato kanë shfrytzuar orarin e vendosur deri në orën 11 pikërisht për të lëvizur apo për të dalë për ajrosje. Duhet thënë se ka patur një ndërgjegjësim nga ana e të gjithë moshës së tretë dhe në shumë pak raste është parë thyrje e rregullave të vendosura ku të gjithë pensionistët kanë qenë të pajisur me maska mbrojtëse, por edhe kanë respektuar distantimin social. Një nga rregullat baza të ruajtjes së distancës prej të paktën 1,5 metër. Ato kanë respektuar gjithashtu edhe rregullin për të lëvizur jo të grupuar, por të paktën me një bashkëmoshatar të tyre dhe për të lëvizur pikërisht në këto rrugët e kryeqytetit apo në lulishte. Një situatë kjo e cila është pritur mirë edhe nga mosha e tretë që për mikrofonin e Report Televizion kanë thënë se ky është një vendim I drejtë nga ana e qeverisë dhe vetëm me këto masa mund të dalim të fituar në këtë betejë të vështirë që I gjithë vendi, por jo vetëm Shqipëria, por e gjithë bota po kalon sa I takon pandemisë së COVID-19. Ndërkohë kemi një vendim nga ne kryeministrit Edi Rama I bëri ditur gjatë ditës së dieshme që prej së premtes në orën 17:30 deri të hënën në orën 5 të mëngjesit, duke konsideruar kështu të shtunën dhe të dielën të gjithë do të jenë brenda, përjashto persona të cilët duhet të shkojnë në punë për gjatë këtyre ditëve duke respektuar sigurisht edhe vetëm itinerarin vajtje ardhje. Si të duket ty lëvizja e automjeteve në kryeqytet ditën e sotme? Duhet thënë që të vetmet automjetet të cilat lëvizin janë automjetet që ne kemi përmendur edhe më herët, automjetet të cilat bëjnë përjashtim nga ky rregull, janë pikërisht mjetet të cilat kryen furnizimin me mallra ushqimore, produkte ushqimore të marketeve dhe supermarketeve, automjetet e policisë së shtetit, forcave të armatosura, njësive kritike të shërbimeve shtetërore, automjetet e ruajtjes së sigurisë fizike, ato të cilat ofrojnë shërbimet e bashkisë të cilat një prej të cilave është edhe shërbimi social I cili ofrohet personave në pamundësi ekonomike, automjetet e kompanive të mediatike, si dhe automjetet apo mjetet e cilët bënë shërbimet delivery ose siç njihet ndryshe shërbimet të servirura në banesë. Duhet thënë se ka një numër të shtuar të efektiveve të cilët thuajse edhe gjatë javës që lan pas kanë qenë shumë aktiv në rrugët e kryeqytetit, por jo vetëm, të cilët kryen kontrolle të shumta sa I takon pikërisht të respektimit të dy fashave orare, ku është përcaktuar dhe është ndaluar kategorikisht lëvizja me automjete përtej orareve të vendosura, pra prej orës 5 të mëngjesit deri në orën 8 të mëngjesit dhe prej orës 16 dhe deri në orën 17:30. Ne edhe më herët kemi raportuar se pikërisht ka qenë kjo arsyeja edhe një rritje së ndjeshme që kanë patur masat administrative, ku kemi patur një numër të shtuar të pezullimeve të leje të drejtimit për shoferët, por edhe bllokim të automjeteve. Kjo mas ka ardhur për shkak se janë ndëshkuar edhe shoferët e autorizuar, automjetet të cilët kanë qenë të autorizuara nga policia rrugore, por që kanë thyer pikërisht
këto fasha orare të vendosura. Megjithatë, në komunikimin e dieshëm ku kryeministri Rama lançoi edhe orarin e ri të lëvizjes për pensionistët, tu bëhet ditur se të gjitha masat e vendosura nga ana e policisë sa i takon dëshkimeve të tyre të lëvizjes për personat që kishin thyer rregullat e karantinës, janë falur nga qeveria dhe nga ky moment do të hyjë në fuqi rregullat e reja të cilat janë të parashikuara dhe të propozuara nga qeveria, të cilat janë afishuar tashmë edhe në kodin penal, ku nga gjobë mas administrative për secilin që thyen rregullat e karantinës parashikohet deri në heqje lirie.